Përshëndetje gjithëve, un jam Armando Prenga. Un jam Arben Doka. Un jam Mark Flogu. Un jam Tom Doshi. Un jam Elvis Roshi. Un jam Erman. Dhe shumë, jemi jashtë avani shumë të lumtur, sepse qose nuk futemi në burg, qose nuk bëjmë krime, nuk bëjmë deputet. Shumë që, qëmë shumë futemi në burg, bëjmë deputet.